Në Komisionin Parlamentar të Ligjeve u diskutua ndryshimi i 4 ligjeve sa i përket mbrojtjes së mjedisit. Në raportin e dhënë për cilësinë e ajrit, zëvendës ministri e mjedisit paraqiti të dhënat mbi qarqet më të ndotura dhe shkaqet. Elbasani dhe Tirana po përfshihen këtu edhe ndoshta Durrësi edhe në djenin time, ndoshta dhe Fieri, po për Fieri nuk jam shumë e sigur, po këto janë qytetet cilët kanë aktualisht ndotjen më të lartë të evidentuar dhe të raportuar nga të dhënat që kemi marrë nga monitorimet që ka bërë Agjencia e Mjedisit. Faktori kryesor është, besoj, transporti. Opozita kërkoi të dhëna konkrete të matjes, shka nuk u parashit. Aparaturat, dhe ju keni 5 vite që nuk keni raportet matjes së ajrit në Shqipëri. Dhe këto i keni nxjerrë jashtë funksionit të gjitha aparaturat e matjes së ajrit. Të gjitha stacionet e monitorimit të cilësisë së ajrit janë vënë në punë dhe raportet e nxjerra janë dërguar tek Agjencia Europiane e Mjedisit. Më thoni, ja kemi dërguar Bashkimit Evropian. Jo, mojzojnë ligjit përcakton të publikoni raportet në web. Ndër propozimet e ligjit parashikohet më shumë kontrole për shkarkimet në ajër, si dhe rritje të gjobave deri në 30% për kompani që nuk respektojnë standardet. Ndër propozimet e ligjit parashikohen më shumë kontrole për shkarkimet në ajër, si dhe rritje të gjobave deri në 30% për kompani që nuk respektojnë standardet.